Përshëndetje e shikues të dashur, jemi këtu në sheshin kryesor të kryeqytetit dhe si që përshojmë gjithë shka po simbolizon dashuri dhe fest. Ne kemi dalur që të pyesim qytetarët se si ka qenë viti 2016 për ta dhe që ka presin ata në vitin 2017. Apo nga të regonë si ka qenë viti 2016 për Babadimrin? Për Babadimrin e shumë mirë, po për popullin shqiptar jo të dashë shumë mirë. Pse po mendon që jo mirë? Se bashkë një shumë e mollë, s'ko me jo ndryshim diçka gjithë mund ma keqë për shkurë, jo të përparu. Po, cilat janë urimet e Babadimrit për vitin 2017? Inshallah bëhet ma mirë, jo nuk shkanë qështë si gjithë. Inshallah ndryshuhet në esen. Po të regon për entuziasmin e femive kur buqojnë, po duke e cërë sheqit, si pëndin ata? Shumë një lumëtër, po ashtu edhe në shumë një lumëtër që i kam dëshirë dhe kam pak që jem nga ty në dhe i përshëndesh dhe aspekt. A ka qenë kjo një iniciative ju tja personale apo që me dalë edhe mi gëzu fëmijët e krejt qytetit? Po, po, e ju. Më ne përbëj qdo vjetë që 13 vjetë bërë të rejshtë. Vjetë nga që vjetë. Taj, qa me thamë? Më ne vjetë si krej, jo i mirë. Pse po me ndonë jo i mirë? Pse s'ka qeni mirë, kur gjo, asë në punësim, asë në ndërtim, asë në... Në gjo, bashkë kur gjo. Po, si që ka presni prej vitit 2017, a me ndoni që ka me ndryshu kjo gjendje jona? Inshallah ndryshon dhe shka fëtë mirë, po pak shprej sa kemë. Po, të regon cilë është urimi juaj për të gjithë ne, për vitin 2017? Urimi me gjithëve, inshallah një vitin barë, për të rritë si do mos, punësime ma shumë me pas, vendet punës, bukriju e qëto. Falim dirit. A po më të regon si ka qenë vitit 2016 për ty? I mirë, si gjithë. Si shumica atjerve. Po, të regëm ti personalisht që a ki posë diqka ma dveqon të se sukses që a ki posë gjatë vitit? Po di me punë diqka fakultetin me registru, me a fillu vitit të partë atë fakultetisht. Po, që ka ki registru? Jam në edukat fizike. Mirë shumë, po cili është urimet për vitin 2017? Mi a uru këtë shqiptarëve për të që janë vitin e ri edhe i shala për një shtetë matë mirë edhe të arme matë mirë për i një. Përon gjithë, po të regom ku ki me pesuti vitin e ri? Me familje, sigurisht, në klinë. Të regom a je gëzu që është orë vitin e ri? Po, jemi shumë shumë dhe me në gjithë këmë pritë me pritë vitin e ri. E apo të beqenë zbukurime që përishe në sheshë? Po, shumë. A i kita ku, Baba Dimrin? Rushin, vërë. Tanë dhe të gaj. Mirë, po të regom cili është urimet për vitin 2017? Urime edhe për ty. Atë ti? Ka qenë shumë i sukses shumë për mu saj për këtë me, ka qenë vetë shumë i sukses shumë. Po, cilë është urimi juaj për vitin 2017? Punësim, mirëqenje, matë madhe për rini, inshallah kanë punësim matë madhe, se rini është pa punës, pa punë, ka nevoj për punë, ekonomi matë zhvillume, ekonomia dhe... A besoni ju në këtë ndryshem në vitin 2017? Besoj që do të ndryshohet diçka, do të ketë qëpërësi, do të ketë ekonomia, në qëllume, punësim. Unë më stepër me kërkoj edhe kësha dëshiru, trive të kemë punësim sa më të. Po ju personalisht ku do të apresë në vitin e ri? Në shpe. Si zakonisht, ditën e pare presë në shpe qdo herë, përse ditën e dytë mendoj që datë. Faleminderit, urime edhe për ju. Salofshi mirë. Po, vetë si ka tjetër. Vesh ma se që jena mbu studenta, në ashtë të më këmandrysh. Po, a, që ka ki registru? Në grafin dhe të. Se i se. Po të rëgëm që në është urime jetë për vitin 2017? Urime jetë për vitin 2017, ma së forit në të ri, edhe të në shëndajte. Po, së shëndajte në të ri. Ku ki me festu vitin e ri, ku ki me prit? Shpe, me familjarë. Po te, për ty, si ka qenë vitit 2016? Vitit sukses shumë, me mbarë, me lëmëtërishë në detë. Po që ka pret për i vitit 2017? Pres vetë edhe matë sukses shumë edhe me konë vitin borë për këtë vendin. Cili është urimi juaj për gjithë neve? Për gjithë vesh lëmëtërishë në detë edhe harmoni. Zemër, që ka qenë vitit 2016 për ty? Vitit 2016 për mu ka qenë shumë i bukur dhe kam dollir në klasë më të natë, në klasë të katërt. Cili është suksesi juaj?
suksesi është shembullore dhe ne duhet të tiroj këtë të gjithë qytetarët e Kosovës. Okej, okay, faleminderit Orima dhe ty. Faleminderit. Kalofsh mirë. Çysh keni më prit ju vitin e ri? Ku keni më prit? Po zakonisht na vitin e ri e prisim me familje, pra edhe kështu. Po jo. Na si familje kemi bërë plan me festu vitin e ri bashk. Edhe sa më mirë. Po cili është urimi juaj për vitin 2017? I uroj gjithëve një vit sa më të mbarë dhe sukseshëm. Po ju zemrën? Edhe në gjithashtu ja uroj të gjitha familje dhe shpresoj që këtë një tjumë të rbash, që kanë qef është edhe tjera vitit tjera. Falim dire, të urimi edhe për juve. Po më tregon ku ki me prit vitin e rite? Po, une këme prit vitin e rite të shpia, këme najt edhe diri sa bëhet ora 12. Mirë, po të regom cilë është urimet për vitin 2017? Urimi jam është mënet në familjen teme e me pasë shumë mirë për krejtë. Po, përgjësi mirë ka qenë. Tash, në aspektin shtetëror, sigurisht që ka pasë punë, po koha la punë më bonë. Nuk është gjendë jak naqë me po. Shpesur që viti jashëm dhe të ketë më shumë mira dhe më shumë ponë. Ka qenë vitin borë apo jo? Po, ka qenë vitin borë. Po, cila është, po menoj, shpresa juaj për vitin 2017? A mendoni që ka me pasë ndryshime? Nuk po diçka me thosë të nëjë, nuk jetoj këtu, jetoj në rendim. Po i shola ka në aspektin personal, si ka qenë vitin 2016? A ka qenë i sukseshëm? Ka qenë vitin sukseshëm. I qetë, ndoshta? Pa të lashe. Familje është jo, a familje është po dhe me thonë ka qenë një qitë, pa të lashe, kreti me konë mirë dhe me thonë, super. Po a ki me pritë vitin e ri në Kosovë apo jashtë? Ja në Kosovë. Po të regonë? Në Pejë. Në Pejë, mirë shumë. Po të regonë cilë është urimi juaj për gjithë për vitin 2017? Urimi jam, ju arë gjithë një vit sa më të mirë. Me krejt mirat. A ju gëzu që po vjen vit i ri? Po. Apo të veçrejnë zbukurimet e qytetit? Po, shumë po të lakë. Po, pa vadim rëna e takove? Po, 3 herë. A ke bu foto me to? Po. Po dëshiren, a ja ke tregu? Po. Cili është durimi ju për vitin 2017? Urime për të gjithë. Hajë tuja. Urime për të gjithë. Oh, bravo, urime edhe për ty.